AppleNet sjell sistemin GPON në Fier me shërbime kryesore: internet, telefoni, televizion. Internet pa kufi me cilësi maksimale. Telefon fiks me çmimet më të mira në treg. 80 kanale televizive për të plotësuar të gjitha kërkesat tuaja. Përse duhet zgjedhur AppleNet? Shërbimi 3 në 1 GPON ofron shpejtësinë e dritës dhe vjen me fibër optike deri në derën tuaj. Është zgjedhja e duhur për biznesin dhe familjen. Vetëm me një abonim lidh disa televizorë, ndërsa mbështetja teknike është 24 orë. Për më shumë mund të vizitoni applenet.al ose drejtohuni pranë Fotostudio Rustemi. AppleNet, e gjithë bota në dorën tuaj.